Pas 4 dekadash, shkrimtari, poeti dhe kritiku letrar Gjek Marinaj ka marrë rrugën nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës drejt shkollës ku ka mësuar në Bratosh të Malësisë së Madhe. Koha dhe distanca nuk e kanë zbehur asnjëherë mallin dhe dashurinë për vendlinjen e tij. Mësuesit dhe nxënësit e shkollës 9 vjeçare të Bratoshit, rreth malit të Veleçikut, e pritën intelektualin e njohur Marinaj me lule e duartërokitje të ngrohta. Të freta dheu me krenari, malli e soli në vendinje, birin e thiri toka e pragu i shtëpis, Bratoshi i hapi krahët për pritje, shokët e mirëpresin shokun e fëminis. Sot do t'i nderoj një poet e shkrimtar i vargut bukur, që me germa tarta vargëzojnë në gjuhën e nënës së vet. Një shkrimtar i vlerësuar ndërkombëtarisht, që me krenari thoti jam shqiptar. Asnjëri nga nesër është me ndjehull. Kush që ka mbreti posti që e lartë, kush që ka princeshe i bën shalë të artë, kush që ka fshatari pa të samar me kashtë, kush që ka liegër të rjetën tjeti jashtë. A i shoqëroi nga kryetari bashkisë Malësie Madhe dhe drejtues të institucioneve arsimore. I emocionuar, Marinaj përshëndeti me fjalë të thjeshta duke rikthyer në kujtimet e fëmijërisë kur ulej në bankot e kësaj shkolle. Unë jam Gjek Marinaj, djali Nik Marins, e file Marins, minisi ju në këtë shkollë, para 14 vite, tamam si ju, kam marrë rrugën prej mbrot, këtë më ardhën shkollë, me të pusë shkyme ka herë, për varfrije nuk ashtë kur tërpë, sepse ashtë shumë ma tërpë që t'jesh i pasur në rrugët gabume se sa t'jesh i varfër në rrugët ndershme. Kjo shkollë ka rëndësi shumë male për mua, për jetën teme, sepse këto kam marrë mësimit e nevojshme që të vazhdoj ma tej. Duhet që ta dim se shkolla është diçka shumë e rëndësishme në jetën e njeriu. Njeriu vdes më parë se sa vdes dhia. Mësuesat që kemi pas këtu, të cilët i duhet të respektoj shumë, më kanë mësuar atë që askush në botë nuk i dën fëmijët e tyre që t'jenë matë sukseshën se asta vetë, përveç prindve tuj edhe mësuesave. Nuk ka mësues që është mësues i nërshëm, që nuk dënë që studentit i ose nëzansi ti dikur tjetë majë sukseshëm, sepse është problemi punës tyre. Unë nuk kam kanë gjithmonë në nëzansi mirë, sepse lezosha libra të tjerë që nuk na jep të shkolla, dhe kështu unë nuk përcëndrosha aty matë e përcëndrosha libra të shkollës, gjithë që nuk ja rekomando ju. Por e rëndësishme është që ajo që kam mësuar në këtë shkollë është gjaj më rëndësishme dhe në gjithë edukimin që kam ba për 24 vjetë shkollë që kam ba, është që të dish të dalosh idejnë e mirë prej të keqes. Kjo është gjaja themelore e shkollës. Të dalosh idejnë e mirë prej idejës të keqe. Është gjithë shka e mutë në qofë se jeni të binur në vetë vete, në qofë se i besoni vete që mund bani diçka. Kur kam kenë moshën të ju, nuk menoja se nesër dhe të kisha bu. Por ama sot i bana gjitha me punë në me fatë, edhe kështë nuk pa që fatë. Që kam sirë diplomen originale që kam marrë të doktoraturës që në shkallë me lartë e studime në botë. E kam heqë nga vetja, nga loma ime, e kam prunë këto që ta keni, që ta dini, që ashtë e mundur që dhe ju ta keni këtë një ditë. Ashtë ma më rëndësishme këto se ku dhe tjetër. Në të njëjtën kohë, kam sill pjesën e tretë të dizertacionit. Dizertacioni është i ndarë në tri pjesë, kam një pjesë shkencore, kam një pjesë që janë të kërkimeve letrare, dhe një pjesë që ja kam kushtuar Malësisë Madhe. Dhe më thanë, kam përkëthyrë, jam takëruar me njerës, kam shku, jam takuar me malësor, më kanë tërguar këngë që poezi që i kanë majtë përmenç, gjatë gjithkohës, dhe i kam rekordua, i kam përkthy në anglisht, dhe i kam votua, janë pjesë e arkivit botëror të librarive. Dhe më thanë,
Kjo është pjesa që identifikohet komplet malësisë madhe dhe trevave të veriut. Asnjëherë si jemi një ma krenar, ma privilegjuar se ditën e sotme, ku në mesin ton shohim tre djemtar, gazetar, profesor doktor shkenca, kryetar bashkijet, falemderit, shpresoj që të njekin gjithë që më duhet. Zoti Marina, ju një autori shumë studime, shumë libra dhe shumë çmime në për vendet në ndryshme të botës. Besoj sot në Bratosh, ku keni studuar, keni përjetuar emocione krejt veçanta. Emocione shumë të mëlaja, mund të thëmë që janë papërsëritshme në jetën time, sepse këtu është bazamenti i dijeve të mia. Si që thash edhe më përparën, nuk mund të ndërtosh një ndërtesë në katin e dytë. Unë këtu kam marrë mësime që më kanë shtyrë që t'jem në gjendës më i mirë kudo që shkoj, që t'jem njëri më i mirë dhe që t'jem njëri që ndaj jetën time me të tjerët. Dhe këto ja dedikoj kësaj shkolle, sepse kjo është mosha që njëri u formohet. Edhe pastaj jeta merë kanale të tjera që të sofistikon, të bën njëri më të zgjuar, më të ditur, më praktik, por ama the raw, si themi ne, vjen nga kjo shkollë. Kjo është ajo që unë jam ai që jam. Kthimi juaj pas shumë dekadash, besoj është edhe më njohe për mësuesat që ju kanë edukuar. Mësuesat janë shumë të rëndësishëm në jetën time, kudo që kam shkuar. Por këta mësueshat e këtushëm kanë qenë të veçantë, sepse unë nga natyra kam qenë student shumë i zgjuar, por jo student i mirë, sepse lexosha libra që nuk kishin bërshin fare me shkollën, duke menduar se shkolla është e lehtë dhe sapo të kthehem i hedhin një sy dhe gjithçka do të jetë në rregull, por kjo është natyrisht naivitet. Naivitet që ka ardhur nga dashuria për letërsinë, jo nga urrëtia që kisha për lanet e tjera. Megjithatë, duhet të them që nga që kam mësuar këtu kur kam shkuar në Amerikë, bachelor's me fjalë kam marrë me magna cum laude, masters në 4.0 dhe doktoraturën me nderimet më të larta që mund t'japin në universitet. Kështu që nuk ka se nuk kam pas mundësinë, sepse mundësinë e provova më vonë, por seriozitetin nuk ka kanë që duhet. Ndaj u kërkoj ndjesë edhe mësuesve sepse mund të kisha qenë student më i mirë. Megjithatë, mirënjohja është shumë e madhe dhe puna që kanë bërë është e pazëvendësueshme në jetën time. Në bashkinë Malisi e Madhe u organizua ceremonia dorëzimit të titullit qytetar nderi për birin e kësaj treve Gjek Marinaj, i cili mban edhe titullin ambasador i kombit për kontributin e tij të shquar. Malisi e Madhe është thesar, pra është thesar në letërsia, është thesar në muzikë, është thesar në sport. Që tashmë gjithë jena këtu po dhe krejt marë Malisi e Madhe dhe krejt shqiptarizmi e din që nga i nëjë trevë, që nxjerrim talente. Kështu që Gjeka, përsa i përket vlerësisë së studimit që ka vënë, besoj se të jetë një ogur ose mbështetje për çdo fëmijë që janë këtu apo çdo fëmijë që ndodhet jashtë kësaj sallë, sepse nëpërmes punës e ke mundësinë të arrish çdo lloj të pasionit apo dëshire që ke. Bashkia Malësi e Madhe vetëm të Këshillit Bashkiak numër 21 i jep titullin qytetarën derit Zotit Gjek Marinaj. Me motivacionin për vlerat të pamohushme në fushën e krenëtarisë letrare, akt përkthyese, akademike dhe publicistike. E për të zotë. Një prej përkuzime të rethit është, rethi është një vij e lakuar dhe mbyllur, e baraz larguar nga një pikë që quhet qendër rrethit, dhe për mua ajo pikë është Malisi e Madhe. Këtu ka shumë njerëz dhe kam dëshirë më të madhe që të përqafoj e të përshëndes gjithë dhe një nga një, por një nga njerëzit më të rëndësishëm të jetës time është nëna ime, aty që i thash edhe dje nga Amerika në vërbëshin nga toka në si jo nuk e donë kush ma shumë se sa duhon. Gjithë shka,
në jetën time ka filluar nga nëna ime. Varfëria e ndershme, sepse si që thash dhe mbretësh, është më mirë, e shumë më ndërë që ti është i varfër në mënyrë të ndershme, se sa i pasën në mënyrë të turpshme. Kujdesi që ka lënë për mua, dashuria që ka lënë për mua mbështetja, që më ka lënë pa kuptuar se pse është më mirë të lezësh libra se sa të punosh në kopsht. E për të bërë gjitha gjëra që dashuria nënës është e veçantë. Në këtë veprimtari merrin pjesë edhe poet e shkrimtar të njohur. Është e kuptueshme që unë isha sot këtu për të ndarë në gjegë një gëzim të madh, siç është shpallja e atij qytetar deri i bashkisë Malësisë Madhe. Ky është një event, ky është një gëzim në vazhgën e shumë gëzimeve, dhe vetëm gëzimeve që kemi ndarë me Gjegë Marinën për gjatë viteve. Unë kam marrë sot në fakt me një cilësi të tre fishtë, si mik i Gjegës, si poet, si kolegi i Gjegës, sigurisht, por kam marrë edhe si adhurus i Gjegës. Ne po nderojmë fillimet e Gjegës, por nderojmë sot dhe majat e Gjegës. Fillimet i shohim gjithë, por majat akoma jo gjithë, që është e vërteta. Dhe është një ngjarje, do thosha, për historinë e letërsisë shqipe, edhe për historinë e shpirtit, çfarë është vetë poezia dhe letërsia, shpirti shqiptar, dhe për komunitetin e shkrimtarve shqiptar të vdekur dhe të gjallë, që sot kemi një poet që është në majat e poezisë botërore. Aktualisht, Gjegë Marinaj është poeti më i njohur i botës shqiptforce në planetin e sotëm. Nxënës të shkollës të mesme të pranishëm në ceremoninë e dorëzimit të titullit, i rezervuan një surprizë të këndshme poetit Marinaj duke recituar poezi nga librat e tij. Shqipëri, inicialet e tua më mbajnë të mos bie tek vobeksia. Zëri ytë më ndryqon antike në shëdeteve të dërmuara, si rër e nëzhen zitimi, ku reshket shpina pi kalace e të qeshuresime. Dua të shihem një sy më sy e dashur, edhe si kur të vërbohem nga modështia jote, ashtu qërë, vetën dhe të tjere do t'i shok më mirë. E mora gjënsti në duar, të shuaj madhin e nënës, po kjo ndarje e tërbuar, që ka dhimbja e dhëmbjes, diku atje lartë për të detit, diku atje lartë buzë gjedit, veshtrimet të fofta të hënës, gjithë një venisin sytë të lënës. Pavarësisht arritjeve, famës, çmimeve e vlerësimeve të shumta, intelektuali Gjegë Marinaj i nominuar nga shumë institucione e organizata në botë për çmimin Nobel, ndihet krenar për origjinën e tij.